Përshëndetje të nderuar shikues, po takohemi në edicionin e lajmeve Express. Një ditë pas kidnapimit të tre policëve të Kosovës nga forcat speciale të Serbisë, është mbledhur në orët e hershme të mëngjesit Këshilli i Sigurisë Kombëtar të Kosovës. Ky këshill përbëhet nga presidentja, kryetari i kuvendit, kryeministri dhe drejtuesit e institucioneve të sigurisë. E për shkak të mungesës së presidentes Vjosa Osmani, e cila ndodhet për vizitë zyrtare jashtë vendit, takimi u drejtua nga kryeministri Albin Kurti. Ai doli në një konferencë për media ku shpreh i befasuar me heshtjen dhe tolerancën e ndërkombëtarëve ndaj Serbisë. Serbia nuk ka ndryshuar në qëllime, motive dhe apetite. Nuk është se po na befason me sjelljen e saj. Ajo çfarë është e çuditshme është heshtja dhe toleranca e faktorëve ndërkombëtar ndaj veprimeve të Serbisë, e cila vazhdimisht kërkon pretekste për eskalim dhe destabilizim. E kur nuk ka, atëherë është e gatshme edhe sigurisht e aftë që t'i krijoj ato. Rëmbimi i tre policëve të Kosovës është dëshmia më e qartë dhe më e freskët për këtë. Reagim mbi zhvillimet e fundit nuk bëri me gjithatë i dërguar i Shteteve të Bashkuara të Amerikës për Ballkanin Perëndimor Gabriel Escobarnes pritet të mbajë një konferencë online me gazetar. Konferenca mbahet nga ora 15 ku Escobar do të bisedoj me gazetarët rreth zhvillimeve të fundit në Kosovë dhe Serbi. Situata krijuar në komunat veriore tash mbi 20 ditë po shoqëron edhe seancat e kuvendit të Kosovës, madje në atë të nisur të entën, deputetët e AK-s kanë vendosur pankarta në foltore me flamujt e SHOBA-s dhe NATO-s, bashkangjitur me një mesazh edhe nëse qeveria harron, populli nuk harron, thuhet në to. Kjo protestë e AK-s vjen pas akuzave të kësaj partie drejtuar qeverisë për dëmtim të aleancës me partnerët të ndërkombëtar të Kosovës. Me debate dhe tensione ka nisur edhe seanca e sot me plenare në kuvendin e Shqipërisë. Deputeti i PD-s Aslan Dogjani ka bllokuar foltorën duke kërkuar që të mbahet qëndrim në lidhje me situatën në veri të Kosovës ku një ditë më parë tre policë shqiptar u morën peng nga serbët. Duhet të mbajmë qëndrim për Kosovën, tha i mes të tjerash. Me tone të forta Dogjani i kërkoi qeverisë që të mblidhet komisioni për politikat e jashtme. Ai është rrethuar nga garda, por megjithatë vazhdon diskutimin. Tani këto momente do të kalojmë linjën në Merdare, ku atje kemi gazetarën tonë Blerta Zuka, për shkak se në këtë pikë kufitare janë bllokuar të gjitha mallrat serbe, automjetet me targa serbe. Për më shumë do të lidhemi. Blerta, përshëndetje për ty, çfarë po ndodh në Merdare? Përshëndetja Aurora dhe për ju dhe për gjithë shikuesit e televizionit të shtat. Atëre, si që e paralajmëruat edhe joni, jemi këtu në pikën kufitare në Merdar, ku si që përshihet ka një numër të madh të kamionve të cilet kanë mbetur në anën tjetër të kufirit, pasi që nga dita e djeshme do thotë është marrë vendim nga qeveria Kosovës që mallrat të cilat barten nga këta kamion me targa serbe të mos kalojnë pikat kufitare këtu në Kosovë, madje përpos atyre që janë me targa serbe, edhe në qoftë se tabela do të janë të ndonjë shteti tjetër dhe bartin mallra nga Serbia, ata nuk po lejohen të kalojnë përmes këtyre pikave kufitare. Për gjatë kësaj kohe sa kemi qëndruar këtu, ne nuk kemi pasur mundësi që të dalim në anën tjetër të pikës kufitare, do thotë, mirë po kemi parë nga larg se ka pasur kamion të cilët janë kthyer në drejtim tjetër prej nga kanarit, dhe thot nuk kanë vendosur që të vazhdojnë rrugën e tyre dhe të presin gjatë. Kemi pasur mundësi që të kontaktojmë edhe me kemi kontaktuar edhe me disa qytetarë dhe shofer të këtyre kamionve të cilet na kanë të thot na kanë treguar se
kanë orë të gjata prej kur janë duke pritur dhe disa prej tyre serb do të konsiderojnë këtë vendim politik dhe normalisht edhe nuk ju duket i drejtë. Ne po tentojmë gjatë kësaj kohë që të marrim edhe ndonjë person i cili është duke kaluar nga këto pika kufitare, ndërkohë kontrollet tek veturat janë paksa më të gjata, do thot ka zyrtar policor të cilët po kontrollojnë vazhdimisht veturat serbe. Mirë po përveç veturave me tabela të Serbisë, po kontrollohen edhe veturat me targa të Kosovës. Mirë po kontrollimi tek ta është paksa më i shkurtë dhe kalojnë më shpejt. Përderisa ne kemi diskutuar edhe me qytetarë serb të cilët kanë kaluar përmes kësaj pike me vetura dhe të njëjtit na kanë thënë se nuk ka pasur asnjë problem për të kaluar përmes kësaj pike dhe se nuk e konsiderojnë vonesë apo edhe do të thotë nuk e konsiderojnë diçka të keqe që po bëhet kontroll pak më i detajuar. Për momentin po presim nëse ndonjë prej tyre do të kalojë, pasi për momentin janë në këtë pikë kufitare duke kaluar kontrollin. Mirë po, si duket, do të na marrë pak kohë, kështu që nëse keni edhe jo ndonjë pyetje nga studio. Është pak sa e vështirë që veturat të ndalohen. Blerta, a janë vetëm kamionet me mallra serbe që janë bllokuar, apo kanë të lashe edhe automjetet, veturat të cilat kanë targat serbe? Atëherë, si që përmenda dhe më herët, veturat të cilat janë me targa serbe po kalojnë këto normalisht, mirë po vetë se ka një kontrol më të shtuar dhe më të detajuar të veturave. Si që po shijet edhe në pamje, besoj që po i përcjell kamermani Dardan Arifi, policia dhe zyrtarët policorë po i kontrollojnë pak më detajisht gjitha veturat që kalojnë përmes kësaj pike kufitare. Blerta, të falenderoj për këto informacione, ishim drejt për drejt nga pikalimi kufitar me erdar me gazetarën ton Blerta Zuka. Ne vazhdojmë me kalojmë në Serbi atje ku prezidenti serb Aleksandar Vučić është takuar mëngjesin e së hëncës me ambasadorët e Quindit si dhe me shefin e delegacionit të Bashkimit Evropian në Serbi. Në një postim në Instagram Vučić ka thënë se u ka kërkuar përfaqësuesve të BE-s që të marrin masa për të penguar kurtin të njës një luftë të re në Ballkan. Kam folur me përfaqësues të BE-s dhe të Quindit, u kërkova që të bëjnë gjithçka në fuqinë e tyre dhe ta pengojnë kurtin të njës një luftare në Ballkan, ka shkruar Vučić. Takimi vjen pas ngjarjes së djeshme ku u kidnapuan tre zyrtar policor brenda kufirit të Kosovës, derisa pala serbe, policia serbe thot të kundërtën. Vučić në adresimin e tij në televizionin shtetor serb të mërkurën në mbrëmje, pohoi se policia serbe arrestoi tre policë të Kosovës 1.8 kilometra larg kufirit dhe se asnjë ushtar dhe asnjë policë nga Serbia nuk ka hyrë për tej kufirit me Kosovën. Një shteta si Maqedonisë Veriut është qëlluar për vdekje me armë zjarri në rrugën C në Prishtinë të mërkurën rreth orës 20. Vdekja viktimës u konstatua nga ekipi mjekësor i cili u gjet pa shenja jetë në veturën me targa të Maqedonisë Veriore. E pak më larë vendit, të ngjarjes u gjet një veturë djegur me targa të Gjermanisë e cila dyshohet se u shfrytzua nga të dyshuarit për